Fatmir Asani punën e ka në kryeqytetin serb, ku vendi Serbis ka 250 deputet dhe ata quen përfaqësues të popullit. Në themelet mbi 100 vjeçare dhe shqiptarët e Serbis kanë histori të gjatë, kanë rezistuar si deputet historikisht mandatin që shkoj, humbët një deputet nga Bujanoci në Beograd. Me gjithë këtë kaluar, është vështirë që t'jesh një deputet i pranushëm gjithkund, ose një deputet që mund krysh pun mjaft për pakicën tënde në Luginë. Arritjet i kanë të vogla për pranin të rëndësishme, kërkesat e tyre drejt Beogradit kanë qenë të ndryshme, por fillimisht kërkojnë punë. Hasani thotë se me Shqipërinë marrëdhëniet kanë patur shkëputje. Një zhvillim ekonomik duke i punësuar një numër të njerëzve tanë për mos me u boshadis, Lugina Preshevës, të intensifikohet bashkëpunimi me Shqipërinë edhe ajo ta marrë një rol ma të rëndësishëm duke në mbrojt pak ma tepër në ato marrëdhënie që i ka me Serbinë. Një kohë të shkurtër ishin pjesë e shumicës shqiptarët në Serbi, nuk janë as pozitë e as opozitë. Idrosefer, ABC News, Beograd.